Motorën se sa liberisha që ishte kryeministri i Shqipërisë. Qëfar do thotë kjo Kujdo që shqip ti pas teje? aty. Pra, ta kuptoj pak edhe opinioni publik. Që Edhe ta dua ta kuptoj shërëm edhe një opinioni gjë publik, tjetër. Përse është po. ende në burg Zoti Berisha? Pra ta shërëm dhe këtë pikë, sepse pash dhe sot Zoti Berisha që hodhja ludime të shumta. Tani, spari, unë do të toja që SPAK e favorizon Sali Berisha. A e favorizon për shkak të frikës që e ka Sali Berisha? A e favorizon për shkak të lidhjeve që mund ketë me Sali Berisha? A e favorizon për shkak të ndërhyrjeve apo një lloj përkëdhelje politike që mund të vijë nga dikush tjetër? Kjo i përket një analize tjetër. Unë jam këtu për të gjykuar jo provat, sepse nuk jam gjykatë. Jam për të analizuar standardet. Dhe e them me bindje të plotë që SPAK jo që nuk e ka persekutuar, po e ka favorizuar nëse ne do t'i referohemi standardit penal që ai ka vendosur. Çdo subjekt tjetër i cili është në akuzë për korrupsion pasiv apo për pastrim parash, është në gjendje të mas të hetimi në mas sigurie në arrest me burg. Pra çdo subjekt tjetër shtetëror. Fakti që Sali Berisha dhe dhëndri i tij nuk janë në arrest në burg, por janë në arrest shtëpie, pra në një farë mënyre nuk i është kufizuar liria, po vetëm dalja nga shtëpia, unë kam të drejtë them që SPAK e favorizon Berishën. Arsyeja tjetër pse e favorizon Berishën mund të them që fakti që ka vonuar 3-4 vite, mendoj që ka pasur frikë të ta vendosin në akuzë. Fakti që ka dosje të tjera më të rënda, me akuza më të rënda ndaj Berishës, dhe prokuroria nuk ka guxuar jo ta marrë të pandehur, por nuk ka guxuar as ta fresi person në DNI për hetimin, si që janë çështja 21 janarit apo ajo e Gërdecit, ku ky ka qenë kryeministër dhe ka qenë në detyrë dhe nuk e thret as si dëshmitar, tregon jo ato që Berisha pretendon që po persekutohet nga SPAK, po tregon faktin tjetër që Berisha është favorizuar nga SPAK. Dhe këto janë standarde që nuk mundet askush ti mohoj. Jo vetëm për Berishën, por edhe për dhëndrinë e tij. Të dy janë në shtëpi. E para. E dyta, do të thoja që dje ka pasur një çështje tjetër gjyqësore që lidhet me Partinë Demokratike dhe Berishën. Dhe unë kam të drejtë të ngrij një pyetje, pra, kam të drejtë të ngrij një pyetje për gjithë publikun. Pse mbështetësit e Sali Berishës nuk ishin dje para gjykatës për të protestuar? Pse dje, kur gjykata i ka dhënë vulën Berishës, konsiderohet drejtësi e pavarur dhe sot 24 orë mbrapa që i komunikohet një akuzë konsiderohet bande e Edirans, konsiderohet e varur, konsiderohet organizatë kriminale? Pse kur jepet një vendim pro Berishës, konsiderohet e pavarur dhe 24 orë mbrapa bëhet qëndrim i dyfisht? Nëse këto janë organizata kriminale, mund t'ja kishin marrë vulën Sali Berishës. Dikush mund thoni i takon, po i takon. Po në qofë se edhe sot i takon të dhe nuk ka prova ndaj Berishës. Prap drejtësia do t'jep të një vendim t'il. Pse dje i paska dhënë të drejtën Berishës dhe sot ja paska mohuar të drejtën Sali Berishës? Dhe kjo hedh dritë për arsyet pse Berisha 11 vite pas dorëheqjes nga kryetar, u detyrua të rikthehet në funksionin e kryetarit, sepse i duhej kjo parti si një imunitet politik për të mbrojtur veten, familjen, pasurinë, bizneset nga dosjet penale, për të thënë që po goditen politikisht. Tani unë të ngri dhe një pyetje tjetër, se sa herë që arrestohen të majtët dhe sot